Gjatë muajit dhjetor në portin e Durrësit janë përpunuar mbi 380.000 tonë mallra ose 85.000 tonë më shumë se sa në muajin nëntor 2019. Që nga fillimi I këtij viti, kjo është shifra më e lartë e përpunimit mujor nga anije tregtare dhe tregetet. Krahasuar me të njëjtin muaj të vitit të kaluar, është shënuar një rritje prej 29%. Nga të dhënat zyrtare të autoritetit portual mësohet se gjatë muajit që lan pas, në këtë port janë përpunuar 59 anije tregtare dhe 71 tregete gjithsej me një volum të përgjithshëm prej 380.257 tonë. 110.527 tonë I përkasin eksporteve të mallrave shqiptare, ndërsa 269.730 tonë të tjera janë mallrat e importit që kanë bërritur në Durrës.